Nu e politic. Iată că te stui prea bine, să nu s-o spună. Mă te sau politic. Așa e, nu s-o spună. Protesta nessa aqui para comuns, com tudo a diz. Pode vem. Quem é livre por um político, Balchus? Até ele apresenta um político. Nunca quem dá o lápis. Me tensionet e këtilla kaloi takimi sot mes banorëve të Pallçishit dhe kryetarit të Bogovinës, por më pas rënë dakord që protestat të ndërpriten. Arritën marrëveshje për kryerjen e disa punëve në fshat. Nesër duhet të nisin punët për shkrimin e disa rrugëve me pllaka betoni. Sipas kryetarit të Bogovinës, Besnik Emshiu, projekte do realizojnë pasi janë në plan. Banorët e fshatit Pallçisht protestonin, mirëpo në bisedë telefonike më thirrën që edhe unë të jem në prezent në protesta. Shkova në protesta atje, i informova edhe me gjithë se këto projekte të cilet i informova atje, kanë qenë edhe më heret për t'i realizu, kështu që u muro vesh dakord që edhe ujësielsi, edhe me begatona, edhe projekti tjetër për të realizohen. Por Vullnet Akiki nga bashkësia lokale thot se komuna që nesër duhet të nisë me punë. Në të kundërtën paralajmërojnë protesta edhe më të mëdha. Kam një marrëveshje se nesër do të vijë, do të punojë dhe protestat u ndalën për atë arsye. Protestat kanë për arsye se nuk i ndajt premtimit gjinadha. Nëse nesër nuk i rrin përsëri premtimit që i ka dhënë qytetarëve të fshatit Pallçisht, atëherë protesta është e vazhdueshme në njëjtin vend, pastaj vazhdojmë para objektit komunës. Jo, ne pe kërkesave nuk jena hek, kërkesat dhe vazhdojnë të jenë. Do me thonë, kërkesat dhe vazhdojnë të jenë, alamat më dhoja, por e në proteste do jese alama protest me madhe. Dhe nuk besoj se do tjese proteste tjetë, si kundra djetë që kena garantu se do tjese proteste tjetë. Protestat e radhës do tjenë protesta mandrishe para objektit komunës. Nuk do të kena përgjithsi për qetësi atë. Në bazë të marrëveshjes së arritur mes komunës dhe banorëve, projekti për shtrimin e rrugëve do të duhet të fillojë nesër, ndërsa ujësielsi do të duhet të kalojë fazat e tenderimit dhe ankesës, e më pas të nisin punat.